Mirë, për të folur më shumë për kabinetin e ri qeveritar, të reformatuar, por edhe për zhvillimet në Partinë Demokratike, do të kemë në lidhje të drejtë për drejtë në këto mende për një bisedë gazetarin Flogert Muça dhe politologun Alban Daci. Përshëndetje Flogert Alban. Faleminderit që jeni me mua në këtë bisedë për të folur për zhvillimet kryesore politike të ditës dhe për ta nisur nga kjo e sotmja. Qeveria e re ose më saktë një reformatim i qeverisë Rama 3 Flogert. Përse në këndvështrimin tënd, përse u bën këto ndryshime? Tani, ligjërisht, ne dim që është në tagrin e kryeministrit të ndërtoj kabinetin e ti. Por ne du të shkojmë për tek sajt dhe të analizojmë pse në këtë moment kryeministri bën këto lëvizje. Po. Dhe emrat që ndryshojnë, ne du të merremi me emra, se ata tani janë ministra, na japin të kuptojmë një panoramë më qartë se çfarë ka dashur të bëjë kryeministri Rama. Ajo që ai ka bërë me ndryshimet e fundit është që ka ndërtuar një kabinet politik, kabinet qeveritar që është gjysmë politik dhe le të themi një pjesë teknike, jo plotësisht gjysma, por një pjesë teknike. Fjala vjen. Kemi ministrin e ri të financave, zotin Ervin Mete, i cili është një ndër ekspertët më të mirë të financave dhe një nga ata harvardistë që ne kemi. Dhe me sa duket në debatet ekonomike, por edhe në gjithë zhvillimet që do ndodhin për atë antarësimin në Bashkimin Evropian, pra negociatat e kështu me radh, kryeministri ka dashur t'i japi një energji tjetër, një frym tjetër, një tjetër indicie të re, domethënë kësaj ministrie dhe ka vendosur zotin Mete.